kur jemi tek ushqime tradicionale, me të vërtet janë ato të cilat na pëlqejnë shumë, madje mburrëm me flin, është një nga ato ushqimet që mundohemi ta prezantojmë jo vetëm në vendin tonë, por kudo që shkojnë, pra flia është një element identifikues i popullit tonë. Andaj pikërisht sot do nisim momentin me një zonjë e cila ka specialitet fliat. Ajo është bërë edhe virale në TikTok. Fjala është për zonjën Ramize Osmani, të cilën sot e kemi në studio. Përshëndetje, mirë se vjen moment. Përshëndetje, mirë se ju gjetë. Shumë kënaqësi të kemi, aq më tepër kur na gësil edhe një super fli. Që po duket shumë e mirë, shumë e shëshme. Faleminderit. Shpresoj që ashtu që ka më kone e shëshme. E provojmë pas pak edhe e shohim, se me zi po brez, kështu erën e ka shumë të mirë. O, erën e ka se dhe është me mazë katunit, mazë, ose ajkë, që dikush nuk pe kupton që ka është mazë. Ma në pjekja bëhet, e keni pa dhe në ashtë edhe në storje. Po. Bëhet pjekja me dru, bëhet... gjithë shka bio është, nuk ka kur gjodë të marketit, gjithë shka është e frezë. Qka e bëhem flinë dve qandë? Kjo lej për gaditje, pro sa dhe allëm prej furës e zakonëshme që ne e kemi në ato shpitë tona, po, që mundohem e bëhem flinë. Kjo bëhet pjekja me dru edhe ndoshta ka bëhet pak ma dve qandë e ka bëhet pjekja që po bëhet në furë druve. Në furë druve? Bukës, po du me thonë, adin, jo me soqa, që shi kena bëhet për para dhe dikush prapalo, e praktikon me soqa, po në e kom pak ma ndryshë, është me furë. Edhe po del shumë pastër, e përgatitën se kemi pa video, ja dhe po i ndjekim tash në këto momente. E përdor TikTok-on? Je po shumë e kërkuar atje. Po e përdori TikTok-un. Ka hala një vit nuk ka bë që e kom hap TikTok-un. Po ja kom pa hajrën, çu më thon. E kom cek edhe aty në intervist kur kanë thënë që kush din me përdor TikTok-i po ja vlejke. Për mu, për shembull, ka pas sukses. As edhe një vit që e ke TikTok-un, edhe këtë sukses të jashtëzakonshëm. Ke arrit me u bë virale, themi, edhe nuk ka shqiptar që nuk i njeh tash recetat për gatitjet e tua. Po, valla, edhe se unë hi live, po. Kur ti bëj ti piku fliat, edhe plot bëllëm thojnë, i ke bo flin, njoftën si dynerin e Turkut. Sa e bukur. Ka pri qyteteve, pej shteteve tjera, pri Gjermanisë, Danimarkës, Danimarkë këmë qunë, Danimarkë këmë kanë edhe një qëtash një avë, atje me një restorant, këmë bo flia, për dhe për atje të këmë një lajpë. Edhe aty në Danas dhe Bele shumë ju ka pëlqy ushqimi flia jonë, tradita jonë. Restoranti ishte me pronar shqiptar? Po, me pronar shqiptar, ishte frateri, aty vëlezrit shqiptar. Menyja ishte italiane, po qashtu më kanë fëtu edhe në Hollandë, më shku edhe dikun, po në shkuva në Danimarkë për një javë, se puna këtu s'po më pretë shumë. Sigurisht, edhe për rësitë së ndalëna. Shumë, e kom lonë vajzen, pak ka punu edhe në dërisa e më kanë deri sa jëmë këthy, po ma shumë spota mundësime nejtë se puna jëmë pret ke ko. Danesve ju pëlqej flia? Danesve ju pëlqej flia edhe ju mbi live TikTok prej aty jëhet edhe sa kisha live kështu të më këshyr edhe aty sa kisha spektator krejt sa jënarë se edhe një njoftun që i kena me hi qështu qështu nuk kisha ka me punu për i ty në qa që ju dohi interesant. Edhe kërë ishtru në tavullinën, ata janë nëse me pyrun e me thikë. Me linë, po. E ata djemë të i thëshin, jo, jo, kjo tradite, jo, në këto dhëtë me ongër me dorë, vesh kur te ka shty pyrunin, thikën, edhe ja filloj me ongër me dorë, vesh ju ka pëlqy shumë. Mirë, ne kemi përgatit edhe një story për profilin tuaj, ndjekim bashkë se qka ka përgatit kjo story, qka ka brenda dhe këthejme e diskutojmë. Ushqimet tradicionale pa dyshim se janë të pazëvëndësueshme për një truez të përkryer. E njëra ndër ushqimet më të shishme mbetet flia. Ushqim ky i cili do përkushtim për ta përgatitur, por është shija e preferuar e të gjitha gjeneratave. Para
Ramize Osmani, 50 vjeçaria nga Prishtina, është shëndruar në fenomen në rjetet sociale e veçanërisht në TikTok, ku ka tërhequr vëmendjen e përdoruesve të kësaj platforme. Fal gatimeve të ushqimeve tradicionale që ajo bën në veçanti flija. Por afërsisht dikon 3-4 vjet që kam pas kur kam bëu fli për herë të parë. Si çdo grua shqiptare, edhe Osmani hapat e parë të gatimit i mori nga familja e saj, e ndër vite ka ndjekur edhe hapat e vjerës së saj për të bërë një shefe vërtet kuzhine. Hapat e parë, ai kuptohet pe familjes të ngushtë, edhe po drejtë më ta thonë, unë edhe më shumë prej gjitha që i kom su prej vjerës. Osmani thot se ushqimet e saj janë më të veçanta edhe për shkak të pjekjes që bëhet në furrë, e cila është me dronjë. Ajo ndau me ne dhe procedurën e përgatitjes së flis. Një fli me përgatit është kështu të hom shumë e thjesht. E pat edhe vetë uj, kryp edhe mil. Po unë tash të bëhon të sekreti, se çdo kuzhinjere ko ka një sekret. Për të filluar një rrugëtim të tillë, Ramizën e përkrahën e gjithë familja, e për çka, ajo i është shumë falenderuese. Ajo tha që më së shumti klient i ka sjellur paraqitja e saj në rrjetin social TikTok, ku ndjekësit e saj mund të shohin drejt për drejt përgatitjen e flijave dhe ushqimeve tjera. Për fotën të më të mirë, filloi edhe Ramazani, e ka gjysa Ramazanit e kemi hapë edhe TikTokun. Edhe kom hy me një fli, kom hy live në TikTok, po prej qa se flis, u kom fli, bile fli e vogël, u kom e kom shënu me datën, edhe personit kush e ka porosit, e kish pos qështojnë komën e hajrit, edhe e kish pos dorën e hajrit që ka thire ka porosit, edhe prej aty hit, TikTok i ka vogëm. Osmani së fundmi ka pasur dhe një eksperiencë unike, kuftua nga pronari një restauranti në Danimark, për të përgatitur ushqime tradicionale shqiptare. Sipas saj, danezët dhe gjithë të pranishmit aty e kishin një kureshtje shumë të madhe për specialitetet e saja. Një konë një avdet, kur najtë prej shtunës dhe rinë shtunën, ata danezë, jo danezë, të qka kishë pas atë, sa spekator, di kumë pas atë, nuk më isha asë me livrit që do ki interesat me furë kështu, isha e furra pak ma që ma përpora se kjo jemi, asa ti u sëllë ke flija vetë, s'kësh nevoj me s'jelë heç. Ruajtjen e traditave shqiptare, Ramize Osmani po e bën në përmjet ushqimeve tradicionale, e të cilat po pëlqejen shumë edhe nga të tjerët. Do që më kështu edhe materialin përgatitur nga Edi Smali, nga gazetuari ju një cili ka qenë po ashtu në vendin ku ju punoni. Zoja Osmani, të regon pak më te për se e cekët që flinë e kemë su prej vjerës. Po. Relacioni për duket shumë i mirë. Flinë edhe thuj se gjithë shka e kemë su prej sojna, se një më ka unë adin shumë e rej kërë ju martu. Po. Edhe nëna më ka vdikë më ushtre edhe gjitha ushqimet, thuj se i kemë su prej sojna. A i mësove shpejt? Shumë gradualisht. A ishte durushme vjera me ti mësu krejt përgatitjet, krejt ushqime tradicionale? Po, vesh baklavën që ma ka mësu bëllë, se kur më thejkë kur ishkuha për me talu baklavë, të isha unë e këto me mësu me bukurjo, i të isha burit haje, ha saj ki nonë në gjollë, se unë e për që po të bëj baklavë kurjo, e për që vje kuha, për shemë li bëj ka në 70 në ditet, Dhe të baklova në dite? Po, se unë i taloj në mramje, thuj se natën, i taloj pet, i lo motel, më në gjest, ta një vish i mushit e pësijat, porosit, se nuk boj kështu, më thonë, vish ti qeset i lo, vish kush të bo porosin. Mirë. Sa kënë është për Bajram, qash për vitin e ri ka posë shumë porosi me baklova, qash kom pra papet, Po e shohim edhe një video tjetër se ju gjithçka e dokumentoni kështu përmes videove, apo jo? Hynë live, aty vinë edhe porosit pranë ku reale. Po, po. Në atë njërë i pranën edhe porosit? Veç me numër i pranën. Jo, për shemëll, unë thotë që në jo me interesume, për shemëll, për që të flijë ose baklova, që ka jam të bo. Po. Po, në veç thomë,
me numere, se me, për mes TikTok-ut nuk i pranoj. Se ka plota dhe që i kanë akunde falsa, dhe qka kështu... Ose që janë themin, s'kaj dynjose, po, dhe kërkuj një pli prej temi, që se ju hajt. Shumë porositin, për shembul, jenë turist prej Gjermanisë, ose po, thuj, me që date, kam e më rinë Kosovë, që ka qura, e kam aeroplanin, edhe lojna ta kemë, për shembul, ose ka, që shtasht të edhe, së fundi, këm posë, për ka Gjilani, po, jemi taku të Albi, edhe i ka marrë pli, baklav, i ka qurë shpe drejt për aeroportit, në flijel baklav. Ose, thuj që ka qura kemi me mërinë banes, ose shpen, ja dërgojmë, se transportin prej nga Prishtinës e bojna. Po, e bojnë jashtë Prishtinës? Që jashtë Prishtinës, fush Kosovën, Hajvalin, Bardoshe, që të rrëthin, po, tjera të jashtë Prishtinës vini marin vetë. Vinë prej Shkupit, kam shumë klienta prej Shkupit që vinë marë. Pse po të kërkojnë Shkupi ka prej shumë? Prej Strugës, prej Prizrenit, bile bashkë i këmë thonë, bashkë më kanë kërështore, Prizrenit edhe njëhet po, për ushqime, për flia, po se di, ashtë ta mënyra e pjekës, që thashtë nda maherët, me furë edhe na i bojnë a kështu me renda kështu me të hulla po, petlat, jo kështu me petat shtrume, që tradicionalja të na ona e gollakot është që kjo. Po. Me, si me baklava, si me tespishte, si me... Flija është, do më nuk i kum ikë tradicional, se dhe bashkë më hibele kum hullumtu, kërë bo flijat për kujt, datojnë dhe shmonë për, ishin për kërë ka orë atër kuha paganët, e këshin bo në kërë ka orë dhera, për me shënu ditën e verës, e këshin bo flijat që shto, si kërë onë që shikon bo, në formë të djelit, me, që simbolizën dhe më në verën. Dhe bashkë, adin, kum dofsh, adin, jumë hi kum hullumtu, e kum po, të bon edhe nuk i ikin tradicionales, po edhe vojzave të mija, edhe që edhe djemët, që djali vogël, thotë mamone, edhe pse ti, kur të leshti punën, në kome vazhdu, që shto, vetë se është të mësu. është të mësu me përgadit fli djali? Po. A ka ndo një fli që ka përgadit prej fillimit dhe rrim fund? Apo e ndë është jo, në fazën të mësot? Dhe mon, s'kom pas kosa, i pak ma ka dalë. Po. E këtu lypin, për shambull, e lyp për dy orë, nështë ta për tri orë, veç po, thuj se edhe pak, aj, ka ma morë zanatën. Veç kur e shohim, pas da i ndronë TikTok-u, a i kalen ati, apo e hap edhe aj një tjetër. Jo, se ideja e tina o kom që kemi hap TikTok-un. Tash po e menagjën vet TikTok-un, apo po të ndimojnë edhe fmit? Vet ma shumë, veç se djali është në fakultet, është... Që është me hit live, pri fakultetit. Po, kështu vet ashtë ju mësus se kam problem. Sa ku për të merë TikTok-u, se e ka e kërkan është edhe kone vetë? Po, edhe kështu kur hit live, u merë ba shumë kohë, se shko ku që i me ledzu komentet, edhe më pysin njerës po, për sekretin, për shampull, që është bëhet brumi, që është bëhet... Ju të regon? Gjithë ju të regoj. Se e cek edhe në story për bërësit, po nuk është ka që thirë sa po e thirë sënë. Andoshta që e ke socialitet edhe dhe nga që mirë, kështu që nështa edhe me si mbyllë, thuj se e përgati një fli. Po gjithë kush e cek edhe aty shumë mirë që the gjithë kush e ka një sekret. E të regëm pikërisht atë sekretin e përgatitjes? Po, jo gjithë kur, po gjithë kuzhinjer, ose gjithë pasitjer e ko ka një sekret. Po. Edhe, për shembull, unë e kumë zbulu tash të sekretin të brumi i baklaves, i piteve, për shembull i kum po, i kum për cilë, për shembull do emisionet, tjera bësh një këtë zakonisht, ato tërselik, ju ka shku peta sa kitë sofra edhe s'ju ka shky. E ato i sekreti ish, për shembull, të ufla. Gjithere, ato i kanë qitë ufull, për kërës nga kanë tregu. Po, unë e jam tregoj gjithë. Ishe s'ufull brumit të baklaves edhe bëhet brumi ma elastik. Pra ju të regon pa asë një loj më dyshje, pa asë një loj rezerve, komplet recitën komplet, që... Komplet, ja të regoj, asë një sen pëshet nuk jam moj. Se thëmë, për nesër, mas nesër, se si jam, unë me morë qa sekret me vejtë qysh. Po. Kështu të vazhdojnë kush donë. A ke pas rast që dikush që e ka dëgju recitën tënde, ja u ke të regu, e ke ndoj me audiencën tënde në TikTok, ka fillu biznes, u inspiru prej teje. Po edhe gjdo herë, adinër, jam e bile gjithon, jam falenderu, se adinë gjdo herë, kur të hit live që është edhe ajo, më thotë, për shambull, brumit, i qes pak vaj, brumit po, flis, për me dollë petlat ma të kuqe. Jo është të më bo me të zeza. Edhe thotë, prej teje e kumësu, adinë,
Heqa, asa ajo, për shembull, çatë e shfaqën TikTok, ato nuk më supri teje që të janë. Sa e mirë që i ki atë komunitetin të ndë dhe flisni lirisht dhe jam falenderuese ndaj teje. Po, ka pas raste që e kam fillu biznesin duke u bazuar në receta tua? Një tri veta edhe biznesin, po edhe furën e jenor dhe kanë ble të më papë prej muja, kumë e për numërin ku e kumë bleones, nuk hezitoj hes për gjithë shka. Vendi ku punon duke i shumë pastër, tepsia duke i shumë pastër gjithashtu. Kemi dhe gju që përveç dhe më thonë flijes së shishme, e keni higjen të jashtëzakonshme në kuzhinë. Një pastër ti që ti kujdesesh që flija me qenë jashtëzakonisht e shishme, po mbi gjitha dhe gjithçka me u shërbyë dhe me qenë transparente. Se dija e kom cikë të sturja të me juve, veç për shembull, kur ja ka njës vihra më në mësua, dhe në qysh milot e psia të tërë s'ka posë, që të higjenin që i kemë na, që të detergentit, po e kalon me zollë, edhe me dohar blu ka të borë që shionë, qithëherë ka vizlu të psia në sufërcojnë. E kështu që tash ma kam su edhe mu. Nuk smuj me po, për shembull, të psinë me kone zeza, gjithëherë ka me kone që ashtu. Pra, këtu që nga sekreti? Qa të sekreti? Se, kur të është mësu si mirë, në zonë si bëhet edhe maj mirë, thojnë. është gjithmonë pësë, ju rasi. Vlazim pak se ceket që për vitri ke pas shumë kërkesa, edhe për baklava, po edhe për flia. Cili ka qenë numri rekordi kërkesave brenda një dite? Kërkesa ka qenë me modhe, a mundësia u konë vish 22. Vish 22? Po. Ndimoj dikush? Po, me burrin, me djolin, që besa për notën e vitri dhe orë dhe qika më ka një mu, se kërkes shkoku i transportit, se mi 30 këm pas kërkes. Po shkoku i transportit nuk kisha mundësi me ja dërgu, edhe 22 në alëm. 22 flia, vetëm brenda një dite? Prej 9, vetë më nëgjesi, derin 8 mëramje. Kur festut? Pas 8-ve? Me një janarë. E bune ndë një fli për vete, ndë një baklava a fundja? Fli, jo, po i kom pregadit e tjera që, po i si zakonisht të na zero dhe pëngihë me e rë që atë... Gjëzëse, e ka të vetën. Vesh pregadit e për vete i kom bo hazë në mëngjes, pa dollë të furra, se disha që si dollë të furra, qa jo më pretë. Sa të ka do në gjenjën e pavarësis, kjo profesion? Që tash e ke këthy, normal e ke pas pasion fillimisht, po tash e ke këthy dhe si profesion vete. Dhe profesion, po edhe një mund një më bërë shumë e pamvarëne, për gjithë shka. Kur ti ishe pamvarën, sa kënë ishë një femën, më kënë e pamvarën është një sukses shumë i madhë. Se tash, për shemë, dhe më në shme marë vendimet vetë. Donë me bo një investim në shka në shpedi, një ndryshtim në shka, s'ki nevoj me lutë kur kënë, je vetë e pamvarën edhe... Ke punu në disa vende pune, diri sa ke vendosë me hapë si biznes. Kushtë shtyju mas shumë të? Kumë punu në... Si kuzhinjere, gjithëherë kumë punu. Kumë punu në kupështet fëmive, në djoli agjës teme, sa shpojtiki dhe falim dërej shumë dhe përshëndes nëse ka mundësi, shaj falim dherit. Aj, me gjithë grune vetë, më kanë... Shty mas shumë t'im ka thonë që soje të punu, s'pëja vlerë për 300 euro, 400 euro me punu, ndikon, nësja bodi shka për veti. Edhe ata e kanë gjithë që t'furë ndikon Facebook, se në menoj isha ku me gjithë njëri më maru furën, shkon një procedurë shumë me gjatë, edhe kanë gjithë furën, ma ka që ka honë që furra, ku ka e gashme, edhe më t'aprushme. Edhe për me njëherë më shku e kompli furën, ta këta për me njëherë kanë porësit hiqë, në ashtë të s'kanë posë nevoj, po për më mbështet mu, e më kanë pru fletat për mi tërë baklovat, që kanë shtyp shkrunjën e vetë, librarin e vetë, dhe më kanë pru 100 copa që asë fletat bardha, që më kanë pru dhe që besa dhe tepsia, e më kanë pru margarina, nisja më spret, nisja me njëherë dhe më shkotha me qmimet shtrejta. Pasë, unë e këtha kërë ja këmë fillu, tha këtë kanë keshë me mu pëse me qmimet vogla, po shkërë, tha gjithëherë i këmë honë, mos me këqyrë qmimet, po këqyrë nga kalla blokën. Edhe në plëtë më thojnë, adin qmimet jetë u shku qmimet lira, po edhe në pja bëjt qatë fjallin e atyne, mos me këqyrë qmimet, po këqyrë nga kalla blokën. Pasaj si vazhdoj, kur e mure porosinë e parë? Porosin e parë e komarë... Stresu se porosia e parë? Si e komarë, më kanë me njëherë qaj djali, o, gjësaj nusja, më ka porosit baklav, më ka porosit pli,
tani djali motrës, tani dhondri më ka porosit, edhe për që di që ai dhondri, sa her porosit, e di që një 10 copa baklova, sa një shumë arak në baklova. Sa her porosit, ai 10 mastina jënë, se shumë e ko dorën e hajrë, ta që më... Në komën e mbarë. Po, kur porosit, ai e di sigur që një 10 me një herë që di ti marë. Është fat në vete kjo. Mirë, kombe e mbarë pra paska qenë prej fillimit, prej momentit kur ke vendosë me hapë biznesin, sa ko u deshtë që u binde për me hapë TikTok-an? Gjysë të Ramazonit, gjysën e fillin të Ramazonit, ne e vishë me Facebook e dhe me Instagram. Gjysë të Ramazonit, djoli për më thotë, për hapëm edhe për hina live. E unë e isha pak, se të me hi live, adin pa hi kor, pa po kor, adin të gjithë më doke pak shumë shtirë, po e kemë pas një fli qa dit, edhe qa dit e kom edhe datën, e shkru me qa dit e ka një hinë njëmi veta më kanë këqyrë. Njëmi veta? Njëmi veta e një më kanë këqyrë në qatë lojme në parë, që më hi me një fli dhe të fli, e kom pas fli në vogël që zetë 20 eurove. Pra që mimi fillestar që në ka 20 euro, me që e zbulohet për njëve. Me TikTok, po. Edhe tani dyrmon, po të bëjke edhe TikTok-u, edhe ata shiku si kështë si familje. Jëm vish vetën, për shembol, se burin për unë, djallin fakultet, janë një vetën me dy flija i kam. Po. Boj laf me ta, më duke, si me antarët familjes, më ka bo si familje. Ndodhë për shembol, 2-3 dit nuk hi. Me njëherë janë njësin më më shkrua, a je mirë që ka ndodhë, pëse s'po henë. A dhe me herë bonë, bonë marakë. Cili është numri rëndom tash që hynë live edhe të shëgjërojnë dërisa te e përfunda një flisë? E cikë që me njëmi veta ke startu? Me njëmi veta kom startu. Po tash followersat e pesa jenë bo. Po për vikend zakonisht bohën dherin 2000 veta që më këqyrin. Dherin 2000 veta? Po, për vikend. Pre atyre 2000 veta e besojmë që edhe porosit janë të shumëta. Po, hi me një fli, e kam një fli, hi në mangjes, hi edhe që shtojnë të po të bo. O më shohin, o dhe mu njo, edhe mu njo, me njerë që aty bëva ki 8, bëva ki 10, i marë pi që asoj flije, si t'hi lajtë. Qka po thë tash vjera që e ke këti në biznes këtë punë? Po, vjera vjen që aty ka njëherë më këqyrë, thëtë, o, myte, o, myte, më smerë ka të shumë. Êshtë dhe gaqë me më ndimu, apo... Jo, se i ka po vjetë, 80 vjetë. Vesh i vjenë në këqyrë, ka njëherë vesh në këqyrë në pëshetë që jem të lajë, vesh ma bo me dore dhe këthehet. Kjo është meritore, e ki prezentu me audiencen, me komunitetin të në TikTok, që me tregu që vjera është meritore për gjithë këtë punë të mirë që e bëjon. Po, gjithëherë tregoj, se mohoj. Mirë, ke specialitet edhe flinë e mistret. Po. Është diçka më e veçantë. Ka kërkesa dhe për ta? Ka kërkesa dhe kërkesat shumë ta se që të mbëlen në rrethin në Prishtines nuk është kërkosht të bo flijat kalamojta. Edhe ma ka ly për këtë nonën Ferdoninje. Po. Edhe me shumë knasia kom bo, edhe i kom që dhe tjera të sene produktet mija që i ka. Se boj turshia, i vare, pestele, reçele, gjitha që ajon të shpisi boj. Po. Edhe më kështu edhe me knasi vetë, ja kom që kështu vetë, që shdojmë për shpisë. Êshtë shumë e mirë kur bëndërotë, se që na ki bëdhe ju në neve sot, që na ki silë një fli, që po duke te për e mirë, edhe era shumë e mirë. Kështu që falim dirë shumë edhe që na ki silë këtë fli. Kime vazhdu kështu me këto receta tradicionale, me zgjeru ndështa edhe jo vetëm baklava, jo vetëm fli e misrit, jo vetëm fli tradicionale. Po, ka shumë mendja dhe diska tjetër? Po, i kom gjitha, i kom pitet, gjitha lojt e piteve. Të spishte, cika pak ma heret, po gaqe, i bojt e do puleqa dy fesh, ju kam thonë këti në herë, kur kemi shku në përshetitje, na i ka bo nona. Ka ko që se i ka në bo ato, po shumë, e ka një aromë shumë dhe veçantë. E tash edhe ajo është të kërku shumë. Unë veçëm duke që ju flinë se së mu pretë. Të pashëzomi. Zonja, Osmani, falim dirit shumë së që ishë në moment, edhe e këndoha me njëve gjithë këtë eksperiencë. Një kësështë, je edhe shambullë se si gratë pavarësisht moshës, pavarësisht atyre limiteve, tjeshtë të njësin diçka të tyre, të fuqizohan, të keni ditë të tyre, të realizojnë andrat të tyre. Falim dirit shumë së që ishë në moment. Falim dirit edhe pre juve. Klumë shëndur të plia shumë e shishme.
të bof mirë. Të dashur të lëshikues, do të vazhdojmë vetëm